Mi bëra mirë se keni ardhur në ekopolitik me mua Besart. Këtë janë sot do të diskutojmë për atë ndoshta që jeni akoma duke konsumuar, është bëhet fjalë për mishin, ju keni duke konsumuar mishin i gjelit dhe urojmë një vit të mbarë. Por ndërkohë gjatë vitit të shkuar me 107 ton janë bllokuar vetëm nga AKU-ja në importin e mishit të pulës që vinte me salmonelë nga vendet e huaja. Shqipëria pavarësisht se ka dyfishuar konsumin e mishit në 70 kg për frymë nga viti 2009 në vitin 2018, sërish shpimi mishit mbetet i ulët, por është e varur kryesisht nga importi nga jashtë. Në studim të fundit të bërë nga Albanian Food Industry, është gjetur që 15% e mishit të studiuar ose të survejuar në treg është e kontaminuar ose me probleme të mikrobiale, apo jo Alban? Kjo janë pak të dhënat e fundit. Të për të katër, juroj një vit të lumtur, të gëzuar, me sa më shumë, me qenë se jemi në ekopolitik, me sa më shumë para. Edhe shëndet. Kjo heshtja juaj nuk e di nëse jeni entuziastë për 2020, një uroj një vit të mbarë. Duke filluar me cilësinë e mishit, ta bëhet pyetjen e thjeshtë fare. Alban, sa i sigurt është mishi që konsumojmë? Pra marrim gjelin e detit si simbol me qenë se jemi në prag festash, ose më mirë sa po kaluan festat, dhe dyta, kush do të sigurohet që mishi që ne konsumojmë është i sigurt? Së pari bëj një deklarim timin paktën lidhur me atë shifrën e 15%. Po ajo është e juaj apo studimi juaj? Se di, nuk e mbaj mend këtë lloj shifret. Gjithsesi, okay, gjithsesi ta komentari konfirmojmë nga ka dal, por mund të ketë qenë ndonjë fotografim i momentit, i ndonjë situate të caktuar, i ndonjë periudhe të caktuar inspektive, por e bore lajmin për sot. Por jo nuk mundesh ta thuash, është shumë mos e ke pak i vjetër. Evazive. 15% e produkteve analizore rezultojnë nga ngarkesë të lartë mikrobiale. Bëhet fjalë për një fotografim të momentit, për një mund të jetë më lart, mund të jetë më ulët apo jo. Edhe kjo është një studim i hershëm. Megjithatë, ti kthehemi asaj që i intereson publikut. Unë do të thoja këtë, krahasuar me sensibilitetet negative që ka për mishin, situata është si nata me ditën, në sensin pozitiv. Pra, kemi një situatë jashtëzakonisht shumë më të mirë krahasuar me atë çfarë thuhet. Qoftë në mishin që vjen nga importi, qoftë edhe në prodhimin vendas. Problemet ne i kemi tek therrjet e pakontrolluara, të cilat edhe këto, për hir të vërtetës, duhet pranojmë, ne jemi ato që jemi kritik në këtë tryezë, po për hir të vërtetës duhet ta pranojmë që në 2 vitet e fundit ka një progres, 2-3 vitet e fundit ka progres galopan do thoja, gati transformues edhe në këtë lloj drejtimit, ndonë se përsëri kemi probleme të pasigurisë me therjet veçanërisht në ato të ashtu quajtura pika therje etj etj. Mund të bëj ndërhyrje këtu. Sa është krahasimore, pra sa importojmë mish dhe sa konsumojmë? Atëherë, sa prodhohet në Shqipëri? Përgjithsisht ne jemi importues. Përgjithsisht ne jemi një vend importues. Përgjithsisht industria është e vështirë që ta mbajë prodhimin vendas. Por edhe atë që ne e quajmë mish i freskët i vendit, edhe ai përjashtuar mishin e imtave, i cili është pothuajse 100% prodhim vendit, ndonë se 2 vitet e fundit edhe tek imtat ka filluar importi, sepse ka rënje të stokut. Pjesa tjetër, qoftë mishi i derit, qoftë mishi i gjellit, pra i viçit dhe i lopës, edhe kur ai është i freskët, në fakt baktia ka ardhur, është blerë, ka ardhur nga jashtë, është blerë e gjallë dhe është therrë në stabilimentet shqiptare. Imagjino pastaj kur flasim për mishin e industrisë, të cilin nuk e përballon dot absolutisht prodhimi i vendas. Dhe në tërsinë e vet, unë do të thoja se gati 70-80% e mishit që ne importojmë është e mishit që ne konsumojmë është vendas, është i huaj. Pa 70-80%, shkojmë në për restorante e thonë mishi i freskët, praktikisht gjasat janë që 70-80% raste është i huaj. I huaj. Por ka lajm të mirë, ka një lajm të mirë që kemi një rritje të konsiderueshme në vitet e fundit në mbashtimin e shpendve, pra mishi i shpendve, i pulës, i cili përgjithsisht ishte 70-80% ishte import, tani unë besoj se mbi 50% është prodhim vendit, pra kjo është një lajm shumë i mirë. Kemi lajm të mirë sepse kemi përsëri rritje të mbashtimit të derit, ndonë se është i moderuar si shtesë, por kemi rritje, ka tendenca përsëri edhe për të rritur gjell, veçanërisht në drejtim të prodhimit të çumshit, por edhe për mish deri diku. Por përsëri ne ngelemi një vend ndonse me potenciale shumë të larta për prodhim të arrit mishit vendit,
ne përsëri ngelemi pastërtisht një vend importues i mishit. Po the nga vjen kryesisht mishi dhe çfarë cilësie është ai që vjen? Pra, mishi vjen, po ta them përgjigjen se mos duket sikur u shmanga. Mishi në masën 55% importi është nga Europa, në masën 45% është jashtë Evropës, kryesisht nga Amerika e Veriut, që është diku tek 20-25%. Je dakord me këtë pjesë? Ja, ku e kemi? Importi i mishit do të na sipas vendeve apo jo? Brazili është vend parë? Un po studioja pak Eurostatin, që ka shifrat shumë sakta ose UN Statin të dyja bashkë. Për një korrigjim pak të Albanit, 30 deri në 35% të konsumit kombëtar është import. Sa? 30 deri në 35%. Okej. Nga kjo 30-35%, gama më e madhe... Dhe pjesa tjetër është prodhim vendas? Po, prodhim vendas. 160 mijë ton kemi prodhim vendas, rreth 40 mijë ton mish vjen nga importi. Përveç kësaj... Çfarë janë këto 160 mijë ton prodhim vendas? Çfarë mishit i kujt? Atëherë, duke mbledhë të gjitha bashkë, gjedhin, delen, derat, shpendet, në total është 161 mijë ton është prodhimi vendas. Po zonë kam dhënë fakt të përgatitur, nuk e di nëse janë saktë apo jo. Totalisht e gabuar. Janë statistikat që un kam marrë nga Instati. Po statistikat e Instatit. Dhe po ne ative, atë kemi burimin. Po është e gabuar, pra është e gabuar, është e gabuar. Un kam statistikat reale. Kemi burimin, burimi i vetëm burimi. I lirë, dakord, pra burimi është i gabuar. Në 2009 un kam qenë ekspert i Gizit për çështjen e mishit. Dhe në rezultante që, kur erdi edhe eksperti huaj për të bërë studimin e i partit, në rezultante që 80% e mishit deret ne kishin prodhim vendas. Dhe kur i dhashun shifrat se me çfarë punon industria, dhe që edhe i që i quaj mish vendas që theret në Shqipëri është i huaj, është i importuar, zëvëndës ministri asaj kohë, zotin Dos Faslia, i tha ekspertit huaj, i tha dëgjo zotrin, tha, sepse i ka dhënat nga terreni, dhënat e instatit ton janë gjatë tjetër. Nuk ka shansë. Kur, asë njëherë nuk e kemi të bëjtë. Ida ta kuptoj debatin, pra nuk janë sakta të dhënat e zyrtarit, asë të eurostatit, asë të instatit. Qëfar janë? Qëfar dojmë ishit? Ne importojmë 2-3.000 vicja, 5.000 vicja në muaj. Ne importojmë 10.000 dera në muaj, dhe del kemi me prodhim më të madhë. Gjithë industria e mishit përgjësisht punon me mish importit, ku shkoka? Atëhere, duke ju referuar, do shta instatin Albani nuk e ka qef, po kjo është i vetëmi burim zyrtar që ka Shqipëria. Dhe ati do t'i referuami. Pavërsisht sepse mund kemi ndë një koment që shifrat nuk rezultojnë. Duhet t'i referuami atë realitetit. Atëhere t'i referuami Eurostatit që paktën doganat referojnë dhe raportojnë në mënyrë uniforme të gjithë doganat e Europës dhe të bodës. Vetëm 10% është import mishi gjedhi, 22% është mish deri, dhe 55% është shpendësh. Dhe në total, 30-35% ne kemi import. Pra, 3 në 10 raste është import vëtë. Dhe vlera në vlerë financiarë, 51.2 milion dolar, është import. Pra, është produkt importi. Unë i pashtu shifra, për isha pas skeptik, se ka ndëgjuar shpesher dhe zotin Zusi dhe tjerë që dhe japin shifra të tjera. Flet vetëm për baktit e gjalla që importohen për mish freskët. Për post... 51 milion. Vetëm industria, vetëm importi i mishit për industri, shkon një 100 kusur milion. Për post kësaj... Si mishit për industri. Mishit për industri. Që përpunohet. Ma i laboro pak, pa salamet që ne hamë qarë. Po salamrat e shumë për produktet e tjera që përpunohen të mishit, që s'ka nësiloj probleme, dhe se në gjithë botën ato importohen, importohen Europa, importohen Kina, importohen Rusia. Nuk kemi sepse të trëmbemi nga fjala... Po trëmbemi, po thjesht po pyës, pra që ta kërët e shqiptarë. Por nuk është kjo realitet, nuk është 51 milion... Salami që ajë shqiptarë dhe produktet e salamiris janë kryesisht me mish importi, po thua. Në vitet e fundit ka filluar të ketë në përbërje tyre edhe mish të freskët, sepse, thashe dhe njerë, përshka këtë fuqizimit të 2-3 viteve të fundit të sektorit të thertoreve, është rritur ndjeshëm edhe kultivimi, marshtimi, por është rritur ndjeshëm edhe importi i kafshëve të gjalla, dhe përgjësisht pjesa e kafshëve është një pjesë e mishit industrial, apo e shpatos, le të themi, dhe kjo përshkon drejt industrisë, dhjamrat e tjere tjere. Pra industria po përdor gjithmonë më tepër mish nga, le të themi, prodhimi vendas, por që nuk është prodhimi vendas, mos gënjem vetëm. Kujtim, dhënat që ti ke, pra e përballojmë do në këto dhënat që thot Instati, që ne i përmendi zoti...
për mua çështja është pak më thjesht në këndin si mjek veterinar. Pra unë nuk shoh thjesht çështjet import eksport. Për mua çdo lloj produkti që konsumojnë shqiptarët duhet jetë sigurt në tavolinën e tyre. Pavarësisht se nga e ka burimin. Dhe ti kthehem pak bisedës që filloi Albani. Pra tham që është përmirësu cilësia sepse janë shtu thertore. Sigurisht Alban këtu jemi të gjithë të qartë që ka një përmirësim cilësor për sa i përket mënyrës së therjes mishit. Por kjo është njëra nga hallkat. Po ti hym dhe të marrim në kompleks zinxhirin, ne duhet të dim që pika kryesore është organizimi i mirë dhe funksionimi i mirë i autoritetit kompetent. Pra, cilat janë organet që e kontrollojnë, pra janë efikase, janë të afta që ta kryejnë kontrollin rregull. Absolutisht. Kjo është halka. Cilat janë këto institucione? Ti përmendim. Dhe ti përmendim është shërbimi veterinar, i cili është në një lëngat të gjatë në kohë, pra që për viteve 90 mund të themi që ka një degradim të vazhdueshëm deri në ditët e sotme. Pra sot pothuajse mund të themi që shërbimi veterinar është në kolaps. Është kthyer në njësi me stadion. Në çfarë? Në njësi. E diskutojmë strukturën pastaj, po flasim si problem thelbësor i sigurisë së ushqimeve është shërbimi veterinar, është struktura tjetër që është AKU-ja dhe Instituti i Sigurisë Ushqimore dhe Veterinarisë. Pra këto janë tre autoritetet që duhet përbëjnë atë që quhet autoriteti kompetent në fushën e sigurisë ushqimore, i cili ka kontrollin. Halka dytë që çalojmë është halka e shëndetit të kafshëve. Sepse për pjesën e prodhimit të brendshëm, neve duhet kemi një kafsh të shëndetshme pa të prodhojmë mish të sigurt. Ne shëndetin e kafshëve e garantojmë përmes hallkës parë, pra përmes shërbimit veterinar, pra duke pas një shërbim veterinar të dobët, nuk mund garantojmë një shëndet kafshësh të mirë. Hallka e tretë që është pjesa higjienike, që është pjesa që kryesisht, jo, higjiena, jo thjesht higjiena, higjiena në sensin që kushtet se si përpunohet, si therret, si këtu kemi përmirësimin, po kjo është si thosh pjesa industrisë, pra therja, përpunimi e tjerë. Këtu kemi një përmirësim, por kjo është halka e tretë në zinxhir. Pra ne nuk mund të themi që kemi vënë një është llogoria e dytë, po llogoria e parë që është shërbimi veterinar dhe shëndetësi. Apo therin pastër, po çfarë po themi, çka ka brenda kafshës? Po çka ka brenda kafshës? Ne nuk dim smundjen, nuk dim lëvizjen. Gjurmëshëria, atë që ne themi shpesh gjurmëshëria. Tani pse është kaq e vështirë, një vend kaq i vogël se Shqipëria me sistem veterinar të trashëguar. Dhe halka tjetër pas kësaj është programi i mbetjeve dhe i kontrolleve zyrtare. Dhe këtu kemi çalim tjetër. Pra, nga katër halka që duhet kishim, halka më e mirë mund të themi është halka e pjesës higjienike dhe e përpunimit. Por hallkat e tjera çalën, pra, dhe këto detyrimisht kompromentojnë dhe këtë hallkë që relativisht e kemi të mirë. Apo thua që mishi që hajm nuk është i mirë? Nuk e thash këtë, thjesht që sistemi veterinar nuk funksionon, këtë po thoni. Higjiena është problem, nuk mund të them që produkti është i mirë sepse varet nga rasti. Tash ne nuk mund të themi që të gjithë fermerët janë mashtrues në treg apo të gjithë kafshët janë të smura. Ata dinë që janë. Po këtë nuk dim, këtë po themi, pra ne konsumojmë një produkt të riskuar dhe nuk kemi garancin nga organet të cilat duhet të kryjnë funksionin siç duhet, dhe këtu po themi që këtu marim... Vedem se ka një gjë, që jam shumë dakord, por nëse halka tret funksionon, dhe ne jemi pjesë halkës tret, halka tret e bën kontrollin edhe të pakontrolluar. Nuk po thoni ose e kontrolloni për shembull një smundje që nuk mund ta dallosh me sy siç është bruxeloza apo. Jo, vazhdoje ka veterinarin e brendshëm. Doja të merja fjalën për mund. Jo, për ndërprer, por duhet të më shoj asaj që the, që hallka e tretë realisht po funksionon sot. Dhe po rregullon. Dhe hallka e tretë është industria private e cila ka investuar jo vetëm në tulla llaç. Po ka investuar jo vetëm në burime njerëzore, ka investuar në makineri pajisje, ka investuar dhe know-how, dhe është e rëndësishme, ka i filluar të investojë në laboratoret e veta. Ke fabrika qumshi sot me laboratorin që... Qumshi dhe mishi. Dhe mishit e zëvëndsojnë nga njëherë. Madje kur kanë janë taksa paguaj instituti, nuk paguaj laboratorin tu. Një sekondë, unë nuk po të mbroj, po të mbroj tërë hallkat e tjera. Unë po të them që ka një garanci konsumatori shqiptar kur e merr nga industritë që janë mark në treg, të cilat edhe pse e din këtë natyrisht analizën dhe të falenderoj që e bëre, por këtë analizën e kanë bërë ato. Dhe natyrisht që ato thonë, sotri dashur, kur mungojnë tre hallkat, ne do zëvendësojmë pak a shumë
me qëllim që të bindim konsumatorin për produktin tonë, se në fund fare, produkti dhe në produkti i qumshit ose i mishit, den me markën X, dhe ajo marka X, nëse ka probleme, ka probleme e gjithë. Unë jam dakord me... Ne kemi marka të mirë njohura dhe që kanë laboratori kontroli, mishë është një produkt edhe më problematik se sa qumshit. Ke industri sot të përpunimit mishin që i keme emër. Ke përpunimi për mishin e freskët nga tërtorja, kur në mishin, ke përpunimi mishin dhe jo vetëm, po edhe të shpendve. Ke sot industri të shpendve, kultivimit dhe të nxjerrjes në treg që janë shumë mirë. Kultivimi është një sektor më vete, po flasim që ne kemi gjedhin, kemi timtat dhe ne konsumojmë goxha konsum mishi. Kontrolli mishit freskët të tavolinës nuk ka industri që zbërthen problemin. Dhe problemi fillon në fermë, problemi fillon të shëndeti kafshës. Nuk ka asnjë industri që... Atëhere, dakord jam unë, hasalam të shëndetshëm të sigurt. Sigurisht e hasë pëse kalon procese termike, etjere, dhe jam okej. Po jo vetëm aq, po edhe kontrollojmë për para, kontrollojmë mbrapa. Nëse sot kemi... Nuk jatë kaq papërgjeshëm industritë, zotërisht. Menu konsumi ushqimor me jashtë tradite, sepse për fat tradita shqiptare ka qenë që mishi gatuhej me temperaturat larta, dhe kjo ka qenë, si thosh, një formë që vetë njerëzia e ka adaptu për të shmangë disa smundje që transmetohesh nga mishi. Sot kemi metoda të reja të gatimit të jo të plot, pra ose karpaccio që janë komplet të pagatume. Dhe këto janë rreziku kryesor. Pra, ç'a ndodh? Nuk ka industri mishi të freskët që ta eliminoj rrezikun e smundjeve. Të eliminon vetëm veterineri i cili shërben në fermë, i cili shërben në thertore dhe garanton produktin kur del nga thertoria. Unë po të them, ne pas pak më atë që se mund të marrim çik statistik, sa shumë i gjetë dhe sa shumë i shpendet që mund të kemi dhe numri i veterinerëve. Numrat ai presojnë dot 467.000 krer, 467.000 krer ne kemi gjetë. Që është ajo më e madhja. Ndërkohë kemi afërsisht rreth 3 milion, po e themi në lok çumshit. Gjithë, kategoria gjithë. Përgjithësisht çumsh. Dhe 3 milion janë afërsisht të imta. Kuptohet që dele dhi... Që janë më pak. Dhe ndër vite ka mbetur e njëjtë, Ilir? Afërsisht. Ilir, ndër vite ka rritje, ka ulje numri? Jo, kemi rënje. Kemi rënje. Kemi rënje në numër. Pra, më falë të kuptoj diçka. Numri i konsumi mishit është dyfishuar në 10 vite të fundë, për ndërkohë numri i gjithëve dhe i shpendve e tjerë ka rënë. Prandaj unë doja... Ndërkohë ju thonë që importi është më pak se sa... Diskutimi mori një rjedhë pak... Prandaj unë doja që ta kategorizosh në dy grupime. Kemi importin dhe prodhimin vendas. Jam dakord me Benin që thotë kur shprehet që industria ka bërë investim. Pa tjetër, sepse vetëm 10 industrialistët më të mëdhej në përpunimin e mishit, kanë rreth 75 milion euro turnover gjiro vjetore që janë më të mëdhejt me investime goxhat mëdhaja. Nuk e diskutojmë këtë pjesë. Ne kemi fjallën për atë kanal të prodhimit vëndas që shkon direkt e konsumatori. Pra mishi freskët e konsumatori. Dhe aji është gjunë shënëria. Nëse ju në referohem para disa vitesh kur patëm në Europë, në Gjermani, patëm 2-3 vdekje nga lopa e qëmendur, apo jo kujtim, ato për 24 orë e gjetën, kush ishe e ferma në Spaj, që ishe në përmjet gjurën shmërisë. Ne nga mungom gjurën shmëria. Kjo është një nga problemet që ne kemi. Ne s'kemi gjurën shmëri, sepse ne nuk kemi një regjistër të sakt të përafruar me standartet të bashkimit e Europian të regjistin e fermës blektorale. Ne kemi një sistem... A më të pjesë, që vëshirësi e ka për të bërë kjo? Kushton? Realisht përbi pjede naive... Unë me sa mbajmen, Albani duhet tjeti qikë më... Sëpse që ga gjenë... Kushton më pak se një inceneritorë, të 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 kajë. Qa kushton për të kushton më rrë? Qa kushton nuk kushton? Po për temi në total... Lam në, bëjmë inceneritorë, nuk bëjmë atë që të garantëm gjë. A i kushton një drejtus që i kërkon për të zbatu dhe tyra. Kaq kushton? Një rrog drejtusit të përgjithshëm. Sepse ne njerëzit i kemi në teren, veterinert i kemi. Si kemi më, pra këtë po themi, nuk kemi më. Po jemi si kemi një 200-300 veterinert i kemi... Po kemi pas 600, se këtu do dalim. Prap të shifrat e kafshëve dhe shifrat e veterinerve dhe sistemi ruda, po ta qujmë. Nuk është qështje e një njeriu që duhet të kryej detyrën. Kaq, duhet një njeri i përgjeshëm për të kryer detyrën, për të detyruar të regjistrohen dhe të regjistrohen kafshët për puthje me ligjin. Që ta përfundoj, Elban. Dhe kjo është arsye që Shqipëria e ka derën e hapur për eksportet, ndërkohë për të gjithë produktet shtazore, qumësh mish, ne kemi të mbyllur. Pse? Sepse nuk kemi gjunshmërinë. Kjo është një nga problemet.
çfarë duhet? Kemi një sistem shumë të vjetër, kujtimi ka punuar, kam përshtypjen për atë sistem. Ja marr me sistemin se pse. Është sistemi, sistemi Ruda, është sistem në të kohë ka funksionuar para 10 vjetësh kur është krijuar, por nuk është më adekuat për këtë kohë në këtë stat që është. Është ajo që thot Albani Lir, nuk është problemi te sistemi, është problemi te zbatimi. Pra, ky është çështja. Pra ne na kërkohet një sistem i mirë i gjunjë shënërisë që regjistron çdo kafshë, skarcimet, shitjet, blerjet, transformimet, edhe tjera që kalon kafshat dhe stadet që kalon, ato stadet 1, 2, 3, 4 që përmendja kujtimi, dhe këte ne në mungon. Bërja e kësaj, dhe auditë... I pyti kam, këto kompanjit, këto industrit që kanë 100 milion euro në lojë, thejme, ta quajmë këshu. Ka që përshë kanë bërë një presion publik Ministrisë së Bujqësisë? Të jashtë zakonë që me kanë bërë presion. Ti mendon që... Ti mendon që flenë... Kanë fërë për emision të s'kanë ardhur. Jo, jo, çka, po ne jemi përfaqësuesit e tyre. Ne jemi mundësi për të. Ne jemi përfaqësuesit e tyre. Ne nuk na mungon asnjëherë komunikimi me shkrim, propozime çdo fillim viti, çdo vazhdimisht gjatë vitit, që të kemi jo vetëm sistem, siç thotë Liri, por të kemi edhe laboratoret të certifikuara, të akredituara në BE, po jo vetëm laboratore për pjesën ushqimore. Ne pjesa e prodhimit del për te ushqimores. Kemi nevojë edhe për pjesën ndërtimore, tash që na ra tërmeti, kishim nevojë edhe për pjesën ndërtimore. Pra kemi nevojë. Përqendrojmë, pra i çoni letra zyrtare ministrisë. Po kërkesat vazhdueshme, po nuk mund të shkosh për te kërkesave. Çfarë ndodh? Çfarë ndodh? Limitohet çdo gjë kalon tek buxheti i shtetit. Buxheti i shtetit është i mangët. Buxheti i shtetit nuk pasqyron asnjëherë atë kërkesë dhe nevojë që tregu ka, konsumatorët kanë, industritë kanë e më radh. Ajo që unë sapo ju thash, nuk kemi ne 5 milion euro për të garantuar konsumatorin. Po pse pas kemi 25 milion euro për dy inxhenieritor që s'na hyn punë fare? Dhe t'ju them një gjë tjetër. Kemi inxhenieritor, dhe po dalim çik jashtë teme, por ndërkohë kishim pas të ndërtuar nga privati dy fabrika çimento. Inxhenieritor janë ato. Hidhi plerat aty. Por punoi hidhi plerat aty. Ktu kemi mosdashje, politika publike të gabuara dhe nuk ka njëri që ti masi impaktin dhe thotë, zotri dashur, impakti i këti investimi është zero. Është drejt kjo që thotë Beni, çdo gjë lidhë me buxhetin. Shive pak, Besart, buxhetin e vitit 2020. Është më i ulët apo jetë? Është buxheti më i ulët në gjithë historinë. Po, më i ulët. Dhe ne atakojmë ministrin, do të thotë, lidhje ka ministri për ta atakuar ku s'ka buxhet, ku s'ka lekë. Se ne me çfarë bëj? Pse u subvencionon, ju themi shtetin për një projekt të. Ne ta subvencionojmë shtetin. Po japim taksa pra për ditë. Problemi është se shteti atë. Po japim edhe për ndërtimin dhe shitë. Do të vini përdor. Ky është problemi. Atëherë. Sa po është mbyllur? 2015. Ja ta mbaroj pak me banën. Po ja them unë konkretisht se dy herë ka investuar brenda 15 vitësh Bashkimi Evropian, sa po është mbyllur? Një projekti 5 milion euro i BE-s për pajisje dhe... Flen gjumë do, projekti. Pajisje, janë laboratorët, janë pajisje me aparaturat më moderne për herë të dytë. Laboratorët e kujtë? AKUs, për herë të dytë. E bërë dy herë, se të parë do një është modernë. Është bërë një herë në 2000, më zgabojmë në 2000-2002-shin, nga BE-ja, janë bërë prap tani nga BE-ja, 5 milion të tjera, dhe ka pajisje pa hapura. Dhe ka pajisje, janë i sigur për këtë që të Albane. Ka pajisje pa hapura. Mos harro se kje dhe një projekt i cili do t'japi asistencë për riorganizimin, për mënyrën, metodologjin, metodikën. 5 milion euro që i rinë në qese. Sa po shumbyllur, kompania greke që pat fituar, sa po e ka dorëzuar projektin, 5 milion euro pajisje. Të cilat çfarë kërkojnë? Burime njerëzore. Jo vetëm aq. Jo vetëm aq. Atë vetëm aq. Duan Ilir, jo vetëm aq. Thelbi është që s'ka burime njerëzore. Po patjetër. Duan dhe kitet. Po kitet kushtojnë dhe kitet ai thot unë të sjell laboratorin, por kitet do të parashikosh ke buxheti i shtetit. Patjetër. Po nuk është vetëm kitet. Duhet se është material konsumi. Ore, mbi të gjitha duhet sistemi që i detyron operatorët për të bërë analiza e para punës, të jetë një sistem që funksionon, që operatorët edhe për detyrim, por edhe për interes të tyre të shkojnë dhe të bëjnë analizat atje, dhe nga ana tjetër duhet që laboratori, ato para që nxjerr nga analizat, mos ia çojë 80% buxhetit shtetit. Me një udhëzim përbashkët, 90% me udhëzim përbashkët për rinovim dhe për rigjallërim, për mbajtjen e njerëzve në punë, për mbajtjen e mendjeve që kishte etj. Dy gjëra ka atje. Të ardhurat e gjeneruara i kalonte në buxhetin e institutit dhe i shfrytëzonte për blerë kite, për blerë reagjente. Kush falë se funksionon më para?
Dikur instituti ka qenë, po teme, deri diku me vetë financim, pra, dhe me budget shtetit dhe me... Ako uja për klasin pra? Jo, jo, flasin për suvin, për suvin. Ate reklamë dhe pasaj do të da e shpikosh. Ok. Dakor? Pra, qëfar mishi i hama? Diskutimi është që shumica i mishit që ne konsumojmë është produkt vëndës, dhe kohë shërbimi veterinar është ajo, është diskutimi apo e që o hapë që është i mangët, dhe ako uja me pajisit të rje, për që akoma nuk i vënë në punë. Ky është diskutimi. Jemi rikëthyër pra në pjesën e dytë emisionit, qëfar mishi i hamë? Një gjë që mund bëjë konsumatorët, në rrasë e pretendojnë nëse mendojnë që produkti tyre ose qëfar kam blerë nuk është cilësor, është që të hedhin në gjyqë, ndoshta edhe vetë kompaninë në cilën kam blerë produkti. Një rrasë e tjilë është zoti Ilir Ciko, miki e emisionet Ekopolitik. Ilir, mi mbroma. Mi mbroma, besartë kënajsi që ti e mësërish me ju. Gëzuar vitin 2020, uroj të jeti vitin barë për ju. Nuk e di nëse ndoj që diskutimin e emision, bëhet fjallë për mishin si konkretisht, për besoj mund ta zgjerojmë dhe për situatët të ngjashme. Dhe ishte rasti juaj që u bë dhe publika, po jo para disa muajsh, ku i konsumuat i produkt i cilis ishte i cilsis që thuhej. E qëfar hapash ndoj që ti konkretisht dhe sa undjeve i mbrojtur nga institucionet ose i aftë për mbrojtur të drejtët të nësi konsumator? Shiko, se pari më duhet të them që rastit më cilin unë ndesha gjatë vitit të kaluar, i cili kishte problematikën e ti, është disi mjaftë ndryshëm nga problematika që lidhet me mishin, pasi problemet me mishin që me cilët ju diskutuat me ekspertët, pa tjetër janë që janë të natyre të ngjashme, por më duhet të them ndryshme nga i që me cilin unë përbala. Gjithësësi, raporti që kryohet me kompanit e vëndëshanish, me kompanit e mdhaja, rezulton që është problematik përsa i përket konsumatorit. Pas e dhe përvoja që kemi galuar gjatë vitit e galuar në këtë përplasin, nëse më të temi kështu edhe publike me kompanit, nuk ishte as pak e këndshme dhe pozitive për një vënd normal. Mund të them që në rrasin që identifikuam, vindë si pasoj, pra shkeljat e cilë abuzimi i cili u identifikua, erdi si pasoj e shumë faktore cilët unë i kam denoncuar edhe publikisht, dhe to mund të them edhe të që masat që janë marrë vitet e fundit me paksimin e penaliteteve për kompanit e mdha, veçanërisht në drejtim të gjove për që aplikohen në rrasin kur ato përdorin praktika pashtruese, pa tjetë që i nëzit kompanit që të jenë të prirura për të përdoru praktika të tila për konsumatorin. Ndërkoj që bizneset e vogla, ato të cilat përbal ligjit nuk kam pasur ndryshimet të kryre penaliteteve, sërisht janë të që marim peshën më të madhe në raport me tregun. Nëse mund të flasë për institucionet, pa dyshim që institucionet kanë rolin kryesor në drejtim të mbarvajtjes së marrëdhënieve midis konsumatorit dhe kompanive në drejt. Dhe unë dhe shikoja, duke unisur edhe nga përvoja personale që pa dhe vitën e kaluar me kompanijë në fjalë, janë tre nivele institucionës qëllat mund dhe duhet të ndërhyjë rastet kur ka një abuzim ose pretendohet që të paktën që ka një abuzim nga anë kompanive në treg. Së pari është Komisioni i Mbrojtjes Konsumatorit, i cili është organi legjitim që mbrojt drejtat e konsumatorit, kur ato nuk përkëmben ose shkelen nga anë e kompanive të mda. Fatë të keqë, Komisioni cili ka pasur dhe rolin kryesor në rastin që unë kam denoncuar, nuk ka funksionuar, sepse që nga muaj shkurt kër unë e kam denoncuar rastin në fjallë dhe që kam deponuar edhe kërkesën pra komision përkatës, këj komision endë nuk është mbledhur për të trajtuar qështën e fjallë. Më faqë që nga muaj shkurt dhe i sot, nuk funksionon komisionin mbrojtjes konsumatorit, për thoni. Edhe me ministrin, edhe kryeministri është në DNI, sërish komisioni për mbrojtjen e konsumatorit endë nuk është funksional dhe edhe sot të kësaj dite, pra që po bëhet, po thuaj se një vit nuk e ka trajtuar rastin në fjallë. I dytë është a ishë ju përmëndët, autoriteti komtari ushqimit, i cili ka përgjegjësinë që kur do që identifikohen shkeljet të tila që kanë të bëjnë, që prekin sigurinë ushqimore, ndërhyjnë në tregë dhe në rastin që unë pata të bëje, mund të them që pata rezultate mikse pasi në rastin e parë, në ndërhyrin e parë, inspektorët e AKU-së që kryen në proces verbalin e verifikimit,
në mënyrë tepër flagrante abuzuan në detyrën e tyre, gjithsesi pranuar edhe nga akuzuja më vonë, pasi falsifikuan përmbajtjen e vendimit të qeverisë thjesht për të ndihmuar kompaninë dhe për të penalizuar mua që ishte denoncuesi. Më pas gjërat disi u rregulluan pasi nga ana e akuzuesit. Pra i lirë gjithë shteti kundërtejer si konsumator. Për produktet të cilat unë kisha denoncuar, të cilat treguan që në fakt kishte praktika abuzuese nga ana e kompanisë në drejtim të mënyrës se si produktet në fjalë tregtoheshin në tregun shqiptar. Dhe elementi i fundit i cili është lënë për fat të keq më njanë, dhe që edhe kam shumë që lënë në bisede që u patë dhe tani nuk u prek, është që mendoj që krahas rolit që kanë këto institucionet shtetërore, mendoj që edhe prokuroria duhet të luaj një rol të për të rëndësishëm në drejtim të adresimit të problemeve që konsumatorët kanë, atëherë kur kemi të bëjmë me sigurinë shqiptare. Në fund të fundit, se produktet e skaduara shiten në treg, apo falsifikohen datat e skadencës, apo lloj-lloj falsifikime që mund të ndodhin nga gjithë operatorët, cilët nuk janë vetëm në Shqipëri, ndodhin në gjitha vendet e Evropës, mjafton shikoni dhe në Itali, Kinë, ndodhin gjëra të tilla. Padyshim që jo vetëm institucionet që përmendën për AKU-ja apo Komisionin për Drejtësinë e Konsumatorit, por edhe vetë prokuroria duhet të ndërhyjë për të marrë masa që abuzuesit të ndeshkojnë për paralajmëri. Ilir, shumë faleminderit për që ndave me ne këtë eksperiencën tuaj, në përpara se nuk kishte të bënte me produkt mishi dhe ishte në supermarket apo jo si ndodhi. Por e njëjta qasje mund të bëhet në rast i konsumator ka të njëjtën probleme me produktet e mishit dhe nga eksperjenca juaj është që më mirë mos i futen kësaj çështje se shteti është kundër individit thonë juve. Po, shteti ka dëshmuar që është në krahët e kompanive dhe nuk ka asnjë gjë të keqe që shteti të ndihmojë të jetë në krahët të kompanive për të ndihmuar kompanitë vendas, se qoftë edhe ato kompanitë huaja që të bëjnë biznes në Shqipëri, fund fundit nuk ka asnjë gjë të keqe në këtë drejtim, por në rastet kur ka shkelje dhe abuzime nga ana e kompanive, ashtu sikurse në çdo shtet normal, shteti duhet të ndërhyjë dhe të ndëshkojë me gjithë fuqinë e ligjit rastet abuzuese ndaj konsumatorit. Ilir, faleminderit që shëndave dhe njërë se sërisht eksperiencën tuaj me ne dhe në do të vazhdojmë diskutimin në studio. Faleminderit, të urojmë një natë të mbarë. Natë të mirë. Rikthehemi në studio, pra çalon komisioneri i mbrojtjes së konsumatorit, marrim që ose një konsumator mendon që mishi që ka bler nuk është i cilësisë së duhur, nuk ekziston. AKU-ja gjithashtu tha, zoti Ciko, në eksperiencën e ti nuk ka që në kratë konsumatorit. Pra nga të dinë, se të bëvim diskutim në studio, po, një individ, nesë dhe shkojtë e kasapi i lagjës, të i vëtë e quajmë. Nga ta dje, qa mishi po ha, si ta di? Shiko, në ratë parë, po t'i referohemi ligjit ushqimit. I ka të, kemi një nga ligjit më të mira, se ne për të produar ligjit dim të mirë, sepse i kopiojmë një nga Spanja, një nga Gjermania, një nga Franca, dhe i marginojmë pastaj, dhe nëzirim ligjit, bilet i kemi më të forta se shduhet. Zbatushmëria është gjithmonë është problemi, se sa ne i zbatojmë këtë ligje. E një gjova i lirin kur përmëndi rastin, e ka në ligjë, e ka në nëndë specifik, nëse ka një denancim dhe autoriteti përkatës e identifikon, duhet të bëjë publike. Duhet të bëjë publike. Kërë të shkute konsumatorit. Po, është përcaktuar në ligjë. Ashtu si që është përcaktuar që... Qëfar do të bëjë publike? Do të përblejë rastin, pa tjetër rastin, lojnë e produktit... Një sekund, do kompani ka numër një shil. Që e parë, ka një numër që ka denoncimin e gjdo konsumatori, konsumatori ka detyrimin fillestar ta denoncoj tek, sepse mund tjetë gabim njërzor, i vendosën në raft gabimisht. Mund tjetë me dashje nga... Brënda kompanisë, pra sabotimi brënda që mund tjetë nga konkurenca, mund tjetë nga loj-loj. Në më dhe në kemi pasur rastin e Qumshit që shkonde konkurenca me gjilpër dhe shponte kutijat. Si dhe njërë më fajma shpikon dhe njërë këtë pjesë? Ko më parë, jo tani. Në Shqipëri. Me më shkonde agenti për katës, hiqe si shite, si i blerës, shkonde tek rafti ku ishin kutijat e Qumshit të kompanive të konkurente, i shponte dhe natyrisht ajo merë ajer për një dit ajo... Ajo prishet, dhe natyrisht që kur konsumatori e merë, edhe kanë qenë raste flagrante... Të një kategorinë e krimeve. Po, natyrisht, jo, nuk është që është krim, një se sa është... Prokuroria tha do të përfshihet këtë rast. Nuk është krim, se sa është një luft konkurence pandershme e vazhdushme. Pra, detyrimi fillestar, unë besoj, dhe jam i bindur, i konsumatorit është që ka këte numrin këtu, ka marrin telefon dhe i thotë, unë jam konsumatori, në filan pik, në filan orë, në filan datë, dhe gjithë dyqanet sot janë me kamera,
të paktën në qytetet kryesore, un kam konsumuar, kam marr për të konsumuar një produkt të kompanisë tuaj dhe rezulton i prishur. Dhe natyrisht që kompania, nëse ka papërgjegjshmëri dhe nuk përgjigjet, pra nuk i përgjigjet më njëherë, dhe un di rastet e kompanive ku janë marrë telefon kanë thonë po, do shkosh, do marrësh tjetrën, do të kërkojmë ndjes, madje edhe kanë falur nganjëherë sepse është emri i tyre në treg. Por nuk mundemi ne të shihim që të dalim direkt në televizor. Shkojmë në kompania dhe pastaj patjetër të denoncohet në gjithë hallkat. Kuptoj. Ka prodhues të pandershëm patjetër. Ka importues të pandershëm patjetër. Supozon që ky hallku bë dhe vazhdon pastaj tek hallka ligjore. Patjetër. Kjo është një kjo ndron kjo që thoni patjetër. Kjo është një rrugë. Ndërkohë që ne kemi agjencinë e mbrojtjes së konsumatorit, e cila është inekzistente. Pra edhe agjencia po të funksionojë në mënyrën e duhur. Për atë lloj qëllimi që ekziston, që është ka në themelimin e saj, është për mbrojtjen, prandaj edhe është mbrojtjes së konsumatorit. Ajo përcakton hallkat, pastaj hallkat e trajtimit të një denancimi të një konsumatori. Nuk është shoqata duket që merr me mbrojtjen e cila nuk ekziston. Është shoqata, është agjencia që është ngrejt për atë. Atëherë, unë jam i regjistruar në dy website amerikane, të cilat dërgojnë ditë për ditë paktën mbi 4-5 njoftime që thot X kompani njofton që filan produkt me këtë numër lotit të mos konsumohet, të tërhiqet sepse ka dyshime që mundet ketë këtë apo atë etj. Pra vetë sistemi i brendshëm i kompanisë, sistemi i brendshëm i kompanisë, autokontroll, është rëndësishme. Ç'do të thot? Ç'do të thot se aksidentet industriale ndodhin kudo. Edhe në industrinë ushqimore ndodhin, njoftohen, tërhiqet produkti dhe nuk është, sepse këto nuk janë industri që janë timonizuar nga gabimi, si në gjithë jetën tonë nga bëhet. A e rëndësishme është që industrit tonat jenë përgjegjshme, dhe unë duhet i përgjigjem asaj pyetjes që ju thatë ma përpara, çfarë duhet bëjë konsumatori, kush e mbron konsumatorin. Fatmirësisht, industria është bërë e përgjegjshme, dhe industrit janë bërë shumë të mira. Industrit e mishit janë ndër industrit më emblematike që ne kemi, ndër industrit më lider, më të sofistikuara, industrit e mishit absolutisht. Ato 10 industrit që i thot Iliri, por edhe unë kam parë, kote fundit kam parë edhe ato thertoret, po edhe disa dyqane që i quem në dyqane mishit, po? Kanë bërë repartë të përpunimit mishit që janë model, futesh brënda si me qenë një farmaci, edhe pse janë të vogla. Dhe këto në fakt, sepse këto duhet jenë garanti kryesor, garanti real, ndërsa garanti zyrtar duhet jenë institucionet publike, po do flasë edhe për ato, por fatmirësisht këto që e kanë në dorë, sepse çfarë do që të bëjnë institucionet publike, 90% është në dorë të industrisë, në fundit, të biznesit, të operatorit. Këto janë garanti kryesor, pse? Thertoret kryesore, shqyqyrë që arritën u bënë, më në fund u bënë industri, sepse ishin pika me thik në dorë, që mbysnin baktit, nuk ishin thërtore, sot kanë nga 2-3 veterinerë. Kanë veterinerë që i rrinë gjithë kohën atje në repart, me doreza, me qizme, kanë veterinerë që i rrinë tek stalla atje e tjerë, dhe kanë veterinerë dhe që i delë dhe kontrolonë për të blerë baktit, dhe janë ato më të përgjeshme, sepse ato kanë krijuar edhe klientelin e tyre tashmë. Ato nuk është se shesin në mënyrë okazionale ku t'i shkoj, ku t'i vi. Por e ka kryuar një klientel caktuar, filan dyqan, filan kasap, më merë, letë themi, 500. Që se po të kuptoj sakt, ti po thoni që industria, pa sa më e madhe të bënë, ka thertoret, kjo pjesë e përpunimit të mishit, aqë më tepër garancia, aqë më tepër pavarësisht sistemit shtetëror që funksionon. Pa tjetër, aqë më tepër cilësia ka, pse? Kujtimi nuk është dakord kjo pjesë. Okej. Kujtimi nuk është dakord. Industria. Se ka rolin e vet. Alban fal. Le ta bëjmë bashkëtim po. Okej, dakord, le të debatojmë patjetër. Dy argumenta pro dy argumenta. Për të plotësuar, po, për të plotësuar kuadrin e plot. Unë jam shumë dakord që industria ka rol të mirë, por ajo që po themi prap po e kapim nga fundi i zinxhirit. Po themi aty ku u ther, aty ku u tregtu, por fillimin e zinxhirit është shumë zor ta kontrollojë industria, sepse industria nuk e di nëse veterineri privat i cili shërben fermës ka një këtu antibiotik dhe nuk ka kalu periudha e pezullimit. Pra, ti mishin nuk e kontrollon dot për antibiotik. Është plani kombëtar i monitorimit mbetjeve që garanton nëse mishin treg ka apo nuk ka mbetje antibiotike apo mbetje pesticide. Pra, nuk ka, industria ka përparësitë veta dhe sigurisht po i fut në hulli kontrollet dhe deri diku ndikon që dhe shërbimi zyrtar
të jetë më proaktiv ndaj zgjidhjes së problemeve, por nuk është garantuesi kryesor. Garantuesi kryesor dhe zinxhiri fillon në fermë. Dhe ne këtu çalojmë, dhe këtu është problemi që po thoja. Nuk çalojmë të industria, unë nuk e diskutoj që halka e industrisë është halka më e mirë, por nuk e vetme është e pamundur. Po përpiqet të kryej funksionin. Po përpiqet të kryej funksionin e garantuesit. Po përpiqet të garantoj. Po përpiqet të garantoj. Dhe është thash, ndikon deri për të lexoj, a mund të lexoj një mesazh që vjen një ndër veterinerët në Republikën e Shqipërisë. Sot janë veterinerë në një komunë të Thelbasan, në këtë komunë nuk kontrollohet asnjë lloj produkti blektoral. Unë jam mjek veterinar praktik, nuk kam asnjë lloj të drejtë për kontrollin e këtyre produkteve, nuk ka asnjë veterinar shtetror që kontrollon produktet blektorale. Kam 30 vjet që punoj në këtë komunë dhe asnjëherë nuk kanë kontrolluar këto produkte. Me që jam veterinar për profesion. Jepi, për të bërë diskutuar që se po them çamish i ham, ta dim. Shiko se e kemi sa vërtet është ky mesazh. Vetëm një sekondë. Ky mesazh është pothuajse 100% i vërtetë. 100% i saktë, po. Sepse çfarë ndodh? Neve kemi dy shërbime. Ose më sakt më shumë se dy shërbime. Po i marrim me radhë, shërbimet veterinare ose që kanë komponentë veterinare. Është shërbim veterinar privat, që sot është pothuajse inekzistent. Sot kemi vetëm 12 klinika me bazë qarku që supozohet të mbulojnë gjithë terrenin dhe kjo është pjesë e një reforme të nisur mbar por të pitisur keq. Sepse nga 600 veterinerë që kemi pas që mbulonin 3.000 fshatra e 300.000 ferma, sot nuk dihet sa veterinerë privat, pra është ky zotëria. Është ky zotëria që aplikon gjilpërën me antibiotik, është ky zotëria që kujdeset për shëndetin e kafshëve të fermës, dhe ky zotëri supozohet që të kontrollohet më tej nga 140 veterinerët zyrtar të pjesës së Ministrisë Bujqësisë. 140 veterinerët janë të pamundur për të mbulur gjithë territorin. Dhe halka ndërlidhëse që është kjo klinik, pseudoklinika veterinare mbas qarkun nuk funksionon. Kemi veterinerët e bashkive që janë diku te 200-220, të cilët sot me reformat legale janë pa kompetenca zyrtare. Është fakt që ka një vakum juridik në këtë funksion. Që do të thotë, ligji veterinaris kam dëgjuar që është në proces amendimi ku këto veterinerë do të marrin kompetenca dhe ndoshta do të bashkëngjiten veterinerëve zyrtar, por kjo është për të parë pasi ligji të miratohet. Dhe kemi edhe veterinerët e AKU-s, të cilët bëjnë kontrollet për pjesën e tretë të hallkut, si thash, pra që është pjesa e higjienës. Por pjesën e parë, që është pjesa e prodhimit në fermë, ku duhet bashkëpunimi shumë i fortë i veterinerit privat dhe veterinerit zyrtar, e kemi të pambulluar. Dhe këtu pastaj lindin gjithë problemet, sepse problemi fillon në origjinë, nuk fillon dhe nuk zgjidhet thjesht në fund. Por kur themi nga ferma në Tryezë, duhet që gjithë cikli të kontrollohet. Pra duhet ta kuptojmë pak besart, prandaj e thash pak më përpara që duhet i ndajmë në dy kategori. Kur themi industria ka marrë masat për vetën e vetë, në përmjet investimeve, ka marrë masa në rrjetin e shpërndarjes së vetë, në përmjet dyqaneve dhe njësive, duke i modernizuar, produkti rrinë në mënyrën e duhur, me standardet e duhur, e të tjera në temperaturat për katse, dhomat frigoriferike, e të tjera. Këtë flasë vetë për nëmë produktet e mishës, më flasë për mishë mirë fillja. Ne flasim nga baza, flasim nga ferma. Nga ferma dhe në momentin ku shkon kënë konsumatori. Se ndërko, industria, 90% industria punon me mishin e importit. Punon me mishin e importit. Maksimumi, apo jo Alban, maksimumi mund tjetë 10%. Prodhimet e industrisë janë prodhimet më të sigurta nga pikpamja sigurisë ushqimore. Janë pothuajse 100% sigurta në aspektin e lëndës parë që ato përdorin. Se ato përdorin o lëndë parë që i vjen nga Bashkimi Evropian, që është 25%. Sa vjen nga Brazilia? Nga industria dhe sa është përqindja e konsumit konsumatorëve nga mishi freskët, po themi, në cilat raporte jemi? Industria konsumon më tepër. Jemi pak Alban, kryesisht të thonë të dhënat e importit mishit 41%, 42% vjen nga Brazili dhe të dhënat që të pakën kemi nga çfarë ka ndaluar AKU-ja, disa tonelata mish ka qenë me salmonelë. Mund ta shpjegojmë çfarë të diskutojmë, pra atë do ta shpjegojë profesori. Do të friksohemi, do të shpjegojë profesori. Do jap edhe unë shpjegimin tim, po le të flasë një akademik për këtë historinë e salmonelës mishit. Në çfarë thjesht është ky mish? Ai që do thoja unë është që se jemi 41%. Jo, përqendrohemi dhe rikthehemi te kjo pjesë. Se jemi 41%. Okej, ose ndihmon. Se jemi 41%. Se po shikosh pak statistikat e Gjermanisë, Italisë. Ë? Edhe Gjermania importon rreth 8 miliard
Euro? Euro, mish... Argentinos? Jo, kryesisht nga Holanda, kryesisht nga Holanda, nga Franca. Dhe vetëm 2% nga Brazili. Është aftësia paguse. Kjo është aftësia paguse e jona. Një mish që vjen nga Brazili, vjen me një kosto afërsisht me 1.3 dolarë. Të dhëna thënë që ne kemi një të dytën e çmimit të mishit në Europë, pra është 45% e mesatarët të mishit. Mishi i Brazilit... Falaj, pa që se mund... Pra, Iliri thot që është çmimi i Iliri Brazilit, ndaj dhe për marrë me i Iliri Brazilit. Okej, pa diskutim që është më i Iliri. Është më i Iliri. Pa diskutim që është më i Iliri, për nuk është se është cilësi më e dobët. Është Brazili është prodhuesi më i madh botës i mishit derrit. Edhe tek mishi i viçit konkuron me Argentinën, por tek mishi i derrit është prodhuesi më i madh në botë dhe prodhuesi më autoritari i botës, nuk është se është thjesht më i madhi, por është më autoritari. Të shkosh në panajirin e Anugës, në Frankfurt. Po për shpendet, se shpend ka qenë ato që janë. Edhe për shpendet. Atëherë Brazili ka arritur një nivel state of art në drejtim të mbashkëtimit bakteve. Ato kanë arritur që të kenë rendimente jashtëzakonisht larta, qoftë në kulturat bujësore që i përdoren për ushqim, qoftë edhe në vetë mbashtimin e mishit. Dhe sot, kompanitë braziliane eksportojnë në Kinë, eksportojnë në Rusi, eksportojnë në Japoni, eksportojnë në BE gjithashtu, dhe në BE kanë... Lista e firmave nga cilë, e stabilimente nga cilë a merë BE-a. BE-a përpiqet t'i vendosi disa kuota Brazilit sepse donë të mbroj prodhimin e vetë vëndas. Sepse Holanda, për shembull, ka 30 milion dera në vitë. Danimarka ka përsëri 30 milion. Pra bashkim mbron veten dhe tani ne si bashkimet evropian vjen nga Brazili, thonë ju. Me kuota, me gjëra, me format të tjera, të tjera, sepse mishi brazilian është absolutisht më i miri, më cilësori dhe është më konkurrusi. Duhet si politikan pak të një. Absolutisht. Jo, po kjo është e vërteta. Dhe arsyeja e çmimeve të ulta është sepse atje ka plantacione të tëra me drithra, me ekonomi shkallë, më shumë. Në Amazonas, po. Kujtim te kjo pjesë foli pak më parë për cilësinë. Pra çfarë do thotë me salmonelë? Se ju thonë që është cilësia e parë, cilësia e mirë. Ja, shpjegoj unë di se çfarë është. Po le ta shpjegoj kujt. Se bllokon aka uja dhe nuk e lën të importohet dhe futet në tregun shqiptar. Ata kanë gjetë një salmonelë, e cila është patogjene. Kanë të gjithë të drejtën që duhet ta bllokojnë dhe bëjnë mirë nëse e gjejnë ta bllokojnë një parti të tillë malli i cili është kontaminuar me salmonelë. Kontaminimi mund të ketë ndodhur që në ferm, mund të ketë ndodhur edhe gjatë përpunimit, pra edhe gjatë transportit. Varet se ku në cilën hall ka ndodhur. Nuk është përgjegjësia e AKU-s tonë që të gjejë se ku ka ndodhur kontaminimi. Përgjegjësia e AKU-s tonë është në momentin që hyn doganën shqiptare, ta kontrollojë produktin dhe ta garantojë nëse ky produkt është pozitiv me salmonelë, nuk duhet ta lejojë për konsum human. Ndoshta dhe jo kafshësh, po duhet ta kthejmë mbrapsht ose ta azgjesoj. Ka një analizë risku, ka një analizë risku për profesionistë. Ka një analizë risku, por që do thotë, AKU-ja nuk duhet lejoj që të hynë në Republikën e Shqipërisë asnjë produkt i kontaminuar me organizma patogjene. Dhe kjo është pjesë e ligjit shqiptar dhe nëse AKU-ja ka zbuluar një salmonel patogjene në këtë mish, ka bërë shumë mirë që ka bllokuar dhe këtu nuk ka asgjë. Po, ja të dha, po se nuk po ndodh vetëm një herë. Në maj ja bllokuar 107 ton mish i kontaminuar me salmonel mish pule. Në gusht 387 ton produkte shqiptare. Organikisht pula më burr. Gjithashtu salmonel. Ne do të kemi edhe planin kombëtar tonë për salmonelën. 234 ton mish janë kthyer në vendin e origjinës. 152 ton të tjera janë në proces për kthim. Pra nuk është se është vetëm një herë, po ndodh shpesh. Po nuk është çudi. Le të çoj ca shpjegime akademike kujtimi, pastaj do të them edhe unë realitetin e tyre. Nuk është çudi që mishit kontaminohet, siç të thash. Garancinë e po themi që në ferm që tham dhe garancinë për nga ferma deri në paketimin kur del nga ky vend e ka autoriteti kompetent veterinar i Brazilit themi. Pra ai ka letrat dhe certifikatën me vulë që garanton që ky produkt është i pastër. Të gjithë këto produkte në fakt që janë bllokuar kujtim, kanë dokumentat shoqëruese i kanë të rregullta. Kanë të rregullta. Pra nuk ndodh që është i kontaminuar që atje e di blerësi, pra importuesi dhe më sepse është më lirë. Ndodh kjo pjesë. Shikoj, nuk ndodhi pra çmimi më i lirë dhe merr. Është një zinxhir, po themi Ministria e Bujqësisë ka dikton deri diku që importet që do vinë për Shqipëri të merren nga ferma të cilat janë edhe të certifikuara për BE-n, pra nga stabilimentet, cilat i shef që i ka miratu BE-ja, dhe ky është një udhëzim shumë pozitiv, themi, i politikë bërjes shqiptare, që duhet njohur si një arritje, që thotë, unë importoj aty ku importon dhe BE-ja, dhe kjo është pra shumë... Pra që i nënshtroni inspektimeve të BE-s, kjo është... Me gjitha të, halkat janë të gjata, rrugët nga Brazilin në Shqipëri dhe transportusët mund të kenë probleme,
dhe AKU-ja bën rolin e saj që kontrollon. Sa lloj salmonela ka? Ka shumë salmonela. Cilat janë të dëmshme dhe cilat janë... Unë e specifikova dhe thash, salmonelat patogjene të cilat janë të listuara dhe AKU-ja salmonelat i verifikon në Institutin e Sigurisë Ushqimore Veterinarisë dhe unë nësa ata kanë nxjerrë një letër pozitive për salmonella, ata nuk nxjerrin për salmonella pa vlerë, pra nxjerrin për salmonella patogjenike dhe kjo është fakt, sepse nuk është thjesht AKU-ja që bën analizën, analizën e bën instituti dhe institutit paktën për aq kohë sa unë kam punuar në institut ka kry dhe sot... Po kur... Dhe sot që flasim ka aparatura shumë të mira dhe... Po ju bejmë një garanci të plot që qa do që hynë këtu është e sigur... Po kur blokohet... Po kur blokohet... Bezi, po kur blokohet kamioni dhe analiza e parë dhe në salmonel dhe pastaj e merë vetë subjekti e bën jashtë dhe del pa probleme... Çfarë ndodh? Pra kemi dhe këto lloje abuzime në anë AKU-s. Që do korrupsioni pastë, ta thuaj saktë. Ajo që po bëjmë neve, ajo që po bëjmë ne, nuk po themi që nuk ka raste problematike. Faji provohet deri në instancat e fundit dhe emrin e kompanisë nxjerr pasi është provuar fajtor. Po flasim për kompaninë. Nuk ka të drejtë, në bazë të ligjit, në bazë të ligjit nuk ka të drejtë. Jo, shiko. Edhe në rast nuk thuhet emri. Në bazë të ligjit të ushqimit, një rast që kapet në portet, në pikat kufitare, doganore, ka hyrë në treg. Nuk ka hyrë në tregun shqiptar, nuk ke të drejtë në bazë të ligjit të ushqimit të nxjerrësh se kush është dhe gazetat. Në magazinën e subjektit s'ke drejtë ta nxjerrësh. Nuk e nxjerr, nuk duhet ta nxjerrësh. Në magazinën e subjektit, jo në port. Ne po i bëjmë, kush e bën, kush e nxjerr? Ne po i bëjmë favorin më të madh. Kuptoj. Industrive rajonale. Dhe këtu do i themi pas reklamave. Duke sulmuar produktet vendore. Reklama dhe këthejmë sërish e studie. Pra qëfar mishi i ham dhe problemi kërësor është me mishin e importit që vjen nga jasht, rastet me tonelata të mishit që është blokuar nga AKU-ja, dhe si atë në rezultuar me salmonelli dhe diskutimin në studie është nëse kjo është një problem, apo është një diçka që ndodhë shpesh herë dhe mas apo handikap që duhet të reguluar. Reklama këthejmë sërish në studio. I këthejmi pra në studiët, qëfar mishi ham një dhe diskutimet e bëra, një dhe diskutimet e bëra shpesheresh dhe qëfar bërën opinioni publikë është përsa i përket cilësisë të mishit që importohet nga jashtë dhe kryesisht Shqipëria importon mish nga Brazili. Zoti Zusi, cili është në studiët, thotë që kjo ka garanci të plot, Brazili është një dhe shtetet kryesore të prodhimit të mishit në botë dhe cilësin të pak të për mishin e derit, po ndërko, rastet e blokimit të anijeve me mish me salmonel ka qënë një të pak të Albanë. Dhe pse ka ndodhë kjo gjë, është sepse të gjitha prishën rrugës, apo që fa ndodhë? Apo janë të tendenciozë nga ato ujës është të Arbeni? Unë po lexoj vetëm dy reshat e fundit të një emailit, të një kompanije më të madhës, ndoshta në Brazil, në botë, që thotë, fair share since this was solely only Albanian problem and not a real problem with the products delivered. Pra është vetëm problem shqiptar dhe... Vetëm problem shqiptar dhe nuk është problem me produktet e delivruar e produktet e ofruara. AKU-ja i bënë nxjerrje me salmonelë gjithkohon, thonë jo? Çfarë ndodhë? Ne kemi adoptuar legislacionin europian. Legislacioni i ushqimit që kemi në Shqipëri dhe gjithë regullat e kontrolit e inspektimit janë përkthim i legislacionit europian. Në legislacionin europian, as gjëkundi nuk është në protokollet e kontrolit të mishit derit, nuk është analiza salmonelës. E kanë futur vetëm AKU-ja shqiptare dhe i suvi i jon i famshëm. Mirë që i kanë futur analizën e salmonelës, por, si që thame dhe para emisionit, sepse kujtimi nuk e tha unë, prandaj doja ta thoshte, janë 2500 lloje salmonelash, prej cilave vetëm 2 janë të rrezikshme, dhe në të tila raste, mishi asgjësohet. As nuk thehet mbrapsht, por asgjësohet. Në të gjitha rastet e tjera, salmonella, e parë punës duhet specifikuar, dhe i suvion nuk e specifikon, kujtimi thot e kanë aftësinë për të bërë, por as një herë, në as një për atyre rasteve, që i suvi dhe AKU-ja kanë blokuar dhe kanë kërkuar këtim të produktit mbrapsht, ato nuk e kanë specifikuar se qëfar salmonellet është. Dhe nga operatorët brazilian... është totalisht problem pafësijet. E janë të aftë të bëjnë, përse pëse bëjnë, në fajtë, se kuptoj. Në muajt e fundit është aluduar nga operatorin shqiptarë që i ka qenë edhe çështje korruptive. Por në fillim, për mua, që une kam ndjekur mirë këtë histori, jo se jam operator, nuk kam bleras, nuk kam shqitur njëherë një jetën ti me një kile mish, jo një kontenjer me mish, sepse nuk është biznesim. Por në fillim,
ka qenë një tendencë pozitive, do të thoja, konstruktive për t'ju bërë blok të keqes. Por duke keq interpretuar ligjin, sepse ligji parashikon analizën e salmonelës tek mishi i coptuar mekanikisht, që do të thotë mish që i ka ndryshuar strukturën. Këto mish i coptuar mekanikisht kujtojnë se është mish i prerë me thikë, që s'ka lidhje fare. Dhe e futën me urdhër ministrit, e futën analizën e salmonelës. Dhe krijuan këtë situatë që sot asnjë kompani braziliane nuk don të sjellë më mish në Shqipëri. Por e dini se çfarë do të thotë kjo? Pavarësisht saj 40% e mishit vjen prapë nga Brazili. Shkoj fol me operatorët mujtë fundit. Shkoj fol mujtë fundit apo marrin dot më mish apo jo? Se çajnë do i prishet emri atyre çfarë? Asnjëri nuk don të sjellë më mish në Shqipëri. Se i prishet emri i kompanive braziliane çfarë? Jo, ata legët i marrin gjithsesi. Kan problem me emrin ato. S'kan problem me emrin, por nga që janë këto kthimet absurde, pa logjik, sepse kompania braziliane thotë, e para punës, kompanitë braziliane... Kompania që importon shqiptare, do në shpërbetë, thonë jo? Ata sqaroj qik, sepse është një problem shumë i madhë. Ja. Unë këtu mund kem, ja. Do të t'japë në basë emisionit, mund kem mbi 7-10 mesaje që më kanë ardhe i tani, se po e ndjek gjithë industria me gjduket, këtë emision, dhe është kryuar një problem jashtë zakonisht i madhë me industrinë, nuk kanë mishë. Sot ka edhe një rritje të çmimit mishit në gjithë tregjet ndërkombëtare, për shkak të smundjes së gripit, derrave etj. Është rritur çmimi dhe ne tashmë duhet ta blejmë përveç me çmim më të lartë për shkak të konjunkturës tregu, duhet ta blejmë me çmim akoma më të lartë për shkak të budalliqeve dhe mungesës profesionalizmit të autoriteteve tona, të cilët kanë bllokuar pothuajse mishin e Brazilit dhe po blihet nga Europa me 15% më shtrejt. 15-20% më shtrejt. Diskutim që dhe Arbeni pak më parë që për industrinë, pra po dëmtohet industria vënda se... Ne po e kthejmë industrinë tonë në një industri jo konkurruse, sepse rajoni punon me mishin e Brazilit, Macedonia punon me mishin e Brazilit, Kosova punon me mishin e Brazilit. Ne kemi vendosur prapashtesa mbi emra... Punon Europa vetë me mishin e Brazilit. Punon Europa vetë me mishin e Brazilit, ne nuk e pranojmë mishin e Brazilit, dhe tashmë janë brazilianë që nuk po na furnizojnë. Dhe kjo është problemi që ne kemi, jo vetëm me mishin, ne kemi problemin vazhdimisht gjatë gjithë vitit, prapë do filloi çështja e perimeve. U bllokua për momentin, ne ham perime, prodhojmë perime nga serat tona, prapë, por na fillon në mars, prill, maj, na fillon sulmi prapë. Dhe sulmi përdoren portalet tona. Dhe nga vjen? Po natyrisht nga konkurenca. Po edhe në këtë rast. Konkurenca rajonale. Kush është më i lumturi kur ne atakojmë tregun e brendshëm vetë? Natyrisht që komshiu. Po e bëjmë fqinjë konkurrencë ka Serbia, Maqedonia, kush po kush do? Do doja të ta përdorja këtë studio të nderuar për të impaktuar sa të mundem tek autoritetet publike. Hiqni dorë nga ky zbatim i nga ky interpretim i gabuar i ligjit BE-s. Ne ja kemi bërë interpretimin në zyrë para 2-3 muajve, ja kemi bërë interpretimin autoriteteve të Ministrisë Bujësisë, i kemi thënë, jeni duke interpretuar gabim, ligji Europian është ky. Dhe ato në nëzorën ne MDM-in, mishin mekanikisht të ndarë, tha ja, tha këtu, tha e kërkon, tha. Por është gjëtë tjetër, MDM-i është past mishit, aty kërkojeti, s'ka problem, s'po të ndalë njeri. Por jo të karkasa. Dhe ne po e bëjmë industrinë tonë, thashë edhe njëherë, po e bëjmë jo konkurruese. Dhe ne kemi kaluar në absurd. Jo, i vendos damg, po i vendos damg. Dhe kemi kaluar në një absurd, është një situatë absurde. Në gjithë botën është ai që ka për të qitur që i lutet blerësit. Ne kemi tregtarët dhe industrinë tona që po i luten kompanive braziliane, aman na furnizoni me mish, dhe ato i thonë, jo, nuk ju furnizojmë, sepse ju keni atë ligjin idiot në fuqi që kontrollon për salmonel. Dhe kush e kontrollon? E kontrollojnë laboratoret pa akredituara, ndërkombëtarisht, nuk japin përgjigje për llojin e salmonelës dhe nuk japin zgjidhje, sepse edhe kur është me salmonel në të gjithë botën, kur nuk është ose kur ka një lloj patologjie të caktuar, jepen orientime dhe thuhet përdoret ky mish vetëm i zier. Mishin e derrit nuk e han njeri krudo. Mund të hahet krudo mishi i viçit. Pra, ju thonë që para se sot ke salmonel më përdor në treg. Tjetër jepet me orientim që të konsumohet vetëm dakord i zier etj etj. Tani do flasim me ligj apo do flasim si jo, flasim si aspekt shëndetësor. Me ligj është kështu, si aspekt shëndetësor është kështu, sepse salmonela ti e din që salmonela është pjesë përbërëse e pulës. Edhe pulat e shtëpisë kanë salmonelë. Çdo pulë ka, ne do të kishim, ne duhet, po këtu dalim, ne dalim në çalim tjetër. Jo, s'duhet ham pula. Po ne salmonelën e ham nga tonat, problemi është që ne planin kombëtar të salmonelës nuk e kemi zbatu.
plani monitorimit, që do thotë ne nuk kontrollojmë tonën brendshme. A kalojmë tek problemi konkret? Po pra, dhe te problemi konkret, tash një problem konkret ekonomik. Për sa i përket problemit konkret, i SUV-i, kemi një industri që bën 200 milionë euro, që e kemi ulë në gjunjë. Sot, që pra, unë nuk e shoh fare në aspektin ekonomik, unë e shoh në aspektin shëndetësor. Po jo në aspektin shëndetësor. Në aspektin shëndetësor. Sallami zihet në 75 gradë Celsius. Albania shef në aspektin e salmonelës që reziston e lobistit të industrisë. Ka salmonelë që unë e shoh në aspektin që them, instituti e ka kapacitetin kur kujtimi të pak fjalë Alban. Pastaj e keni prapë fjalën. Sepse jam unë ai që kam denoncuar sa herë ka pas raste, e kam bërë atë punë, edhe e kam bërë dhe do të vazhdoj ta bëj, por nuk mund të ngrejmë furtunë në një gotë ujit, nuk mund të ngrejmë probleme atje ku nuk ekzistojnë problemet. Në qovë se mishi merret nga industria dhe zihet, bëhet salam, se asë njëri nuk në nxjerr mish derit krudo, ka hangër njëri prej ush mish derit krudo, që si, të tjarë fejë dhe kujtimit, po. 75 gradë Celsius, salmonella në 60 gradë Celsius, sa është? Unë nuk i hy interpretimit ligjor nëse a kë uja ka të drejt apo jo të drejt nga ana legale. Unë po them që instituti ka mundësin për të identifiku salmonellat në nivel specie. Nuk ka identifikuar asë dhe një, asë dhe një rast. Në gjitha të raste që i përmëndi Besi, asë dhe një rast nuk është të loj salmonellës. Sepse si regullë dhe ka mundësin. Sepse salmonellës duhet të lejoj, sepse vetëm dy janë salmonellat e rezikshme. Po këtu instituti e ka mundësin që ta ndaj. Më korrigjoni nëse jam gabim, me sa jam informuar, instituti është i akredituar për 50-60 teste. Apo jo? Instituti ka probleme akreditimi, ka probleme të mëdha, domethënë instituti kryesisht është akreditu për teste për moluskët dhe produkte iktike, një pjesë, po jo për të gjithë gamën e... Pa diskutim. Akreditimi ndërkombëtar flas, akreditim kombëtar mund të ketë shtu gamën përmes agjensisë tonë kombëtare të akreditimit, por siç thamë unë nisa pak bisedën për problematikën e institutit, instituti ka sot pajisje nga më modernet. Dhe po themi që ndoshta dhe mjekësia humane i ka zili pajisjet që sot i SUV-i ka, për të qenë sinqert, sepse është financuar nga BE-ja, pikrisht sepse BE-ja ndihmon shtetet në zhvillim dhe shtetet kandidate për antare, duke i ngritë kapacitetet e autoriteteve të tyre në mënyrë që kur të hynë në tregun e përbashkët, këto të kenë standard garantues ndaj tyre. Pra, ka investu vetë BE-ja që këto të rriten. Me gjitha të instituti sot vuan për burime njerëzore. Unë bajmë më në kohën kur unë vetë punoja në institut, kishte 5-6 profesor me titull, dhe stafi kryesisht ishte doktor me po ashtu me titull, dhe sot nuk kemi asnjë profesor. Sot kemi një rrjedhje të madhe të trurit të institutit. Dhe këto pajisje moderne, që thamë që ekzistojnë, duhet të kenë një personel kualifikum. Ndodhen disa fenomene në institut, pra institutit ju hoqë që pjesa kërkimore shkencore, gjë që dëmtoj karjerën e personave që punonin, pra sepse karjera është lidhur dhe me aspektin tënd shkencor, pra institutit ka pasur dhe një funksion, jo vetëm administrativ, por dhe funksion shkencor, kjo u largua. Institutit sot është pjesë e nënpunësit civil, pra si një nënpunës civil në nivel bashkia, po themi, dhe një nënpunës civil në nivel institutit, por një specialisti mirë në nivel institutit do të bëj, po themi, 5 vjetë shkollë veterinarie, plus 2 vjetë master shtate, 3 vjetë doktoraturë, 10 vjetë kualifikim, që tjetë i zoti punës. Pra shpërbimi nuk është i njëjtë, thoni, jo financiar. Po, jo vetëm financiar, po dhe nga ana e vlerave. Pra në gjitha aspektet, instituti është relativisht, pra kushtet e punësimit nuk janë për të punësu persona elitarë cilët do garantojnë ushimin e gjithë kombit. Dhe këtu është problemi. Pra kemi rrjedhje të madhe të trurit në institutit për aspekt të kushteve të punës. Me sa jam unë informuar, një qark, si që është qarku i Dibrës, që ka blektori, pakën për blektorin e imët, është një nga qarqet dhe 13 në Shqipëri, për një analizë qumshi bakteriologjike ose fiziko-kimike, ato duhet të shkojnë në Shkodër. Pra laboratori nuk funksionon, laboratori pra në AKU-s, në qarkun e Dibrës nuk funksionon, duhet shkojnë në Shkodër, bëjnë analizën. Kjo është një problem tjetër i vjetër. Ato lexoj diçka që ta mbyllim këtë diskutimin lejohet salmonella tonis, se sa po ma qojnë thash, jenë pa fund me SMS-t që po vinë, tonis është territorja më e madhe në Gjermani, dhe këtu kam një fletë analizët të tonis, dhe thot prezenca e enterobakteria, e shëria koli, stafilokokus, e tjere tjere, salmonella, listeria, dhe pastaj me pik me yll, thot, detection of salmonella does not allow the rejection of goods. Pra zbulimi salmonellës nuk do të thot këthim i produktit mbrapsht.
Pra nuk e konsideron. Elba, po mi si i thosh publikut shqiptar që ka ishte produkti që San, San Monel, po lejuat futet në treg. Ba nuk krijon dhe kjo një lloj problemi. Jo, jo, besi. A tani ta sqarojmë edhe. Çi vetë dikush nëse mundem, nëse mundem, dikush që shkruan, thoj zotëris për Juve, Europa dhe Ballkani po nomen mish Rumania dhe Moldavia dhe i blejnë të gjalla. Thejë në vendet ku konsumojnë. Brazili është për vendet e treta, thotë. Jam çartues anijesh dhe e njohim këtë fushën. Si dakord? Absolutisht mungesë njohës. Okej, jepi. Është absolutisht absolutisht i pa informuar. Po ta bëj transparente çdo publiku, kështu që. Absolutisht i pa informuar sepse po ta them edhe një herë, Brazili është furnitori më i madh i botës. Vetë gjëja tjetër që më thoshte një semestër. Importon Amerika në Brazil. Importon Amerika. Gjëja tjetër që më thoshte në Brazil, misri u bë ka 3 herë. Sonda e Nijova, nuk e di shpresë që vërtet. 3 cikle në vit. Po ka 3 cikle në vit. Po është gati kontinent apo kështu? Misri ka, misri ka 3 cikle në vit. Dhe kjo është arsyeja e kostos lirë. Dhe ai mishi që po themi ne bëhet fjalë për një mish që nuk shkon te konsumatori më bes. Bëhet fjalë për një mish që shkon për konsum në industri, i cili shkon dhe konsumohet i përpunuar, i zier, i trajtuar termikisht. Pra jeto pra është i trajtuar termikisht se salmonela zhduket. Kuptoj. Dhe salmonela thash edhe një herë është pjesë përbërëse edhe e pulave të shtëpisë. Kushdo që i ka pula në shtëpi, pula ka salmonel. Një nga arsyet se pse nuk lejohet nëpër frigorifer që të mbahet edhe mishi i pulës, edhe mishi i derrit apo mishi i gjethit, është sepse ndodh kontaminimi i kryzuar, sepse pula e ka prezente, bashkëjeton me salmonelën. Besi e di pse ne kemi këto probleme që po diskutojmë sot, po? Se nuk duhet ta kundërshtoj Ilirin, po ne themi kemi filluar një shprehje, ne themi ligjet kemi të mira, në ligjet i kemi cop cop. Okej. Okay. E di pse kemi cop cop, sepse kur ne kemi filluar tani të bëjmë analizën e legjislacionit BE-s me tabelën e përputhshmërisë me legjislacionin ton, aty tregon sa çfarë është që pafund. Që do thot, kur ta përputhim, të kur ta përputhim legjislacionin ton me atë të BE-s, por duke ruajtur disa element, kush mund të jenë element? Afatet kohore të hyrjes në fuqi të një neni ose kohë zjatja, periudhë e tjera, tjera, dhe këto i bëjmë për politika mbrojtëse, siç bën BE-ja, çdo shtet 27 shtete, 28 po 27 ka dal, tani po del tjetra, secila nga ato e adopton rregullore në BE-s, në varësi të kushteve, në varësi të kushteve të veta, okay. Por bën përputhje të gjithë artikujve. Ne kishim problemin me para 3 vjetësh ose 2 vjetësh, VKM-ja për etiketimin. Relacioni nga qeveria ishte fantastik. Është e përputhur me BE-n e tjera tjera. U bë një analizë nga ana jon, doli që ishte e përputhur se kishin harruar një 3 nene dhe ishin nenet më të rëndësishme. Pra, edhe nëse ajo që thot Albani, ne e përputhim me legjislacionin dhe rregulloren e BE-s, nuk do kemi këto budalliqe që kemi sot. Pra nuk do kemi interpretime, mbi interpretime, keq interpretime nga ana e autoriteteve. Kështu që duhet fillojmë të kuptojmë një gjë. Ne duhet fillojmë ti përputhim. Po i përputhëm dhe po ruajtëm pastaj integritetin e tregut brendshëm, prodhimit brendshëm, industrisë brendshme etj etj. Aty pastaj kemi filluar me marr vlerë të shtuar dhe të bëhemi kompetitiv. Kaloj te një pyetje që ka interes për qytetarët, se thash atë nuk e bëra me shaka këtë pjesën e gjelit që janë akoma duke ngrënë gjel. Një dhe mesaj që sa po erdi nga një teleshikues është kam blerë një pulë deti brenda saj, kishte një pjesë jeshile të cilën e preva dhe i kam frigorifer bashkë me pulën, nuk e di se çfarë mund të jetë. Kjo pula është ardhur nga jashtë. Ky është një rast, por nuk është ky diskutimi. Diskutimi është gjeli i detit që hanë shqiptarët, mishi që hanë. Sa i sigurt është? Pra çfarë mund të themi diçka për këtë pjesë? Po këtu të kthehemi prapë te hallka parë, 4 pikave të kontrollit. Hallka parë është shërbimi veterinar, prodhimi në fermë. Sa i garantum është produkti që që kur del nga dera fermës. Ti thua fjalën e bukur ferm, por po ne fermë quajmë çdo njësi që mbashton kafshë ose mund të jetë thjesht një individ që ka pjesë gjatë apo jo. Dhe është ai komerciale dhe jo komerciale. Është problemi i fillimit. Komerciale është tjetër çështje, por ne kemi kur shkon një individ dhe shkon në fshat dhe blen vetë thotë që është e freskët dhe pash me sytë e mi që është në. Po ajo mund të jetë e freskët, nga ana cilësore ajo mund të jetë super. Nuk diskutohet. Unë do thoja që nga shija, po kjo është çështja organoleptike, po dhe çështja e cilësisë, po themi, është ne nuk vujm nga ana cilësore në Shqipëri, sepse ne kemi mbashtim ekstensiv, mbashtim në natyrë. Dhe sigurisht kjo ka cilësi më të lartë. Sigurisht nga ana tjetër kjo përkthehet me kosto më të lartë prodhimi për njësi dhe këtu pastaj na del që Rumania, Bulgaria apo dhe vendet e rajonit prodhojnë me kosto më të lirë sepse kanë ekonomi shkallë dhe kanë
përqendrim më të lartë, por nga ana cilësore nuk na konkurojnë dot. Kjo është pak po e sigurt. Çështja është që ne vujmë nga ana sigurisë, që të cilën nuk është se nuk e kemi, por nuk e garantojmë dot, sepse dhe sigurinë e kemi, nuk është se po themi të gjithë fermat tona janë cmura, por ne nuk e garantojmë dot sa të sigurta janë apo të pasigurta këto janë, sepse nuk na mungon, shërbimi veterinar. Na mungon sistemi gjumëshërish, pik. Dhe ne duhet të kymë në një reformë të thellë të shërbimit veterinar, që ta kthejmë në një gjendje të tillë që të shërbejë si... Bindë akord të gjithë këtë pjesë, pa shërbim veterinar si hapë kërësore e zgjidhjes problemit të... Në 2015-ën një grup industrialistësh, 10 veta, kanë qenë pjesëtarë të një takimit në zyrën e kryeministrit Rama, pikrisht për të bërë reformën e shërbimit veterinar. Ato ishin të gjithë industrialistë, asnjëri si ishte fermer. Por ato e ndjenin më shumë se kushdo tjetër domosdoshmërinë e kësaj që thot kujtimi. Sepse i ndihmon. Pse? Pse industrialistët kaq të interesuar për të pasur reformën e sigurisë dhe reformën e veterinarisë? Sepse industrialisti që ka hedh 5 milion euro investim, sepse një thertore pa 2 milion euro nuk bëhet, i liri që bën plan e biznesit e din mirë këtë punë, pa 2 milion, 3 milion euro nuk bëhet një thertore, pa lërë ma fabrikat e salamit që janë me nga 10 e me 15, ato nuk guxojnë, nuk duan, as nuk e qojnë në përmend që t'ju dali 1 kg mish i problematik, i infektuar, që një klient të shkojë në dyqanin që është bërë produkti i tyre. Përse publik është e kundërta, që ata po, janë gasë marrë në gjithë shka... Po, pikrish pra është nga papërgjeshmëria e portaleve të cilat e bëjnë këtë punë vetëm për të marrë reklama. Ne e dim fare mirë. Pak ditë para tërmetit, një portal bëri një zhurmë të madhe dhe kur e morën telefon pse ke bërë, tha, vitha cieli reklama, tha, biznesi. Dhe ne do ta denonconim atë, por ndodhi tërmeti, prandaj e përmenda, ndodhi tërmeti se ne bëm gati letrën për prokurori, për atë portal. Por shqyrë që e mbylli pastaj qeveria vetë. Tekstualisht kështu tha, të sjelli reklama tha dhe i heq unë tha, nuk ja përmend më emrin ati. Pra kjo është çështje reklamash i dashur Bes. Nuk ka lidhje fare. Del portali thot që më tha njëri që një lop e ngordhur shkoi në një sallameri. Tani, t'ju them procesin se si ndodh në për sallameri. Mishi e merr i herë magazinieri i mishit. Mbas magazinierit mishit kalon tek ato janë një 7 veta që bëjnë heqjen e kockave. Mbas atyre 7 vetave që bëjnë heqjen e kockave dhe nxjerrin mish, janë një 7 tjerë që e coptojnë copa të vogla dhe e bëjnë e fusin nëpër ato kuterat. Pra, ajo lopa e ngordhur dhe e nxjerr dhe e smur, duhet kalojë në një 15 duar atje derisa të bëhet sallam. Por në të gjitha këto sallameri i dashur Bes, punojësit drekën e hanë me salamin dhe me produktin që ato prodhojnë vetë. Ti kujton se ato njerëz do të guxonin të hanin qoftë edhe një salqiqe në ndërmarrjen që prodhojnë nëse do shihni një lotë të tillë, kujtoni ju se pronarët e salamerive shkojnë e marrin lopën natën dhe e kapin e dizosojnë e coptojnë edhe bëjnë salam. Është e pamundur. Pra sallamerita, gjithë to ju jepni garanci të plotë që për shkak standarde dhe investimit. Okay. Një pyetje që ose mundem vjen prapë nga qytetarë dhe është jetësim real. Në Elbasan, 300 dasmorë helmuar me mishën kontaminuar me salmoneltët. 10 ditë në spital dasmorë dhe çloj salmonele mund të jetë kjo që shkaktoi këtë lloj. Nuk mund ta dim çfarë. Ajo mund të jetë pjesës magazinës së mishit, prodhimit, mbajtjes jashtë frigoriferit. Pa vetë restorantit. Jashtë zinxhirit salmonela që shkaktoi. As ka dhënë mishin vetvete thonë. Shiko, edhe ajo pjesa që bashkohet me Albanin, ajo pjesa që deni portal dhe thotë mora merr një dorë salam. Dhe këte e bleva këtë dyqani X. Natyrisht që ai salami mund të jetë prodhim shqiptar, po dyqani si e mbajti? Sa ditë ka që e mban jashtë frigoriferit? E mban frigoriferit 24 orë ndezur, apo kur ikë në 10 darkës e fik frigoriferit? Dhe këthejmë kjo jo, ne nuk bëjmë asgjë tjetër, e dëmtojmë industrin tonë, e dëmtojmë industrin tonë, sepse përfiton ku përfiton? Importusi i produktit dhe gatshëm që e sjell në treg. Ai përfiton. Okay. Patjetër. Unë nuk po i vegjishin importusit që ai e bën Kastile, por ne me këtë lloj histerie kolektive që futemi në portale etj. Ne krijojmë absolutisht një dizavantazh konkurues për sa i përket. Ta bëjmë një lajm pra me 5 milion euro zgjidhet çështja e sigurisë së mishit të prodhuar vendas me shërbim veterinar. Po s'është vetëm 5 milion euro për të zgjidhur problemin. Ne duhet të ngushëm mendsinë se si neve mund të vetë pa çmueshme. Këtë më thasi. Buxheti i Republikës së Shqipërisë duhet të jetë buxhet i mirë organizuar. Ç'do do thotë? Kjo është politika e madhe praktikisht. Jo, po aty fillon. Aty fillon Ministria e Bujqësisë, nuk mund ta marrësh ministrin apel sot.
Sot? E ti thuash pse ti nuk po e bën këtë gjë? Me çfarë ta bëj? Me çfarë do të ta bëj? Që do të thotë që kryeministri është ai i pari, i cili duhet të jetë i përgjegjshëm dhe thotë, këto janë sektorët nevralgjik të Shqipërisë dhe me këto unë duhet kap avantazhet konkurruese. Jemi ndihmuar edhe fundit. Dhe ai duhet buxhetoj. Unë do ta prek pak këtë ose ta mbyllim diskutimin edhe me detyrimet që ka AKU-ja. Sepse AKU-ja po. Inspektimi i AKU-s, sepse ne po diskutojmë fermën, shumë bukur, me plot të drejtë diskutuan fermën, diskutuan për teknologjinë dhe investimet në sektore, diskutuan për industrialistët, por ne nuk diskutuan dhe për halkat e tjera. Ai 300 vetësh në Elbasan, mund të jetë nga restorantet, cilët duhet të jenë dhe restorantet në Shqipëri, dhe po të bazohet në ligjin e ushqimit, duhet të jenë të certifikuara ose të implementuara sistemin ASAP-it. Pra duhet të jenë subjekte kontrolli nga inspektorët e AKU-s. Sepse është një zinxhir i tërë, është një zinxhir i tërë, sepse nuk mund t'ia vëmë vetëm fermës. Edhe nga AKU-ja dhe nga inspektorati shëndetësor. Eksakt, nuk mund t'ia vëmë vetëm fermës faj, nuk mund t'ia vëmë vetëm theftorëve, nuk mund t'ia vëmë rrjetit të shpërndarjes, po janë të gjithë këto hallka deri te konsumatori. Ndoshta nga kasapi, ndoshta nga restoranti, ndoshta nga kush mund të jetë një subjekt tjetër që mund ta trajtojë këtë. Pra është një hallk, një zinxhir i madh që ky zinxhir duhet të inspektohet. Duhet dhe mund të themi edhe këtë që për herë të parë këtë vit, AKU-ja ka buxhetin më të madh, është afërsisht është rreth 14 milion. Mundem besoj këtë vit. Është vetëm 10 sekonda pa patë mundësi. Ajo që doja të thoja është praktikisht kërkohet një reformë dhe jo vetëm para, por kërkohet edhe mend për të bërë politikat mira dhe duhet shku drejt modelit që dhe vetë BE-ja ka prafru, ku themi shëndeti dhe siguria ushqimore janë një, që do të thotë modeli italian dhe që qeveria shqiptare dikur e ka pasur në plan, por që nuk e zbatoj, është të bashkohet shërbimi veterinar me AKU-n, pra të kryhet një shërbim i unifikuar dhe jo të lozet ping-pong, jo po e ketit e ferma, jo po e ka mund të tërtoria, pra të jetë një shërbim i plot, dhe ky shërbim të largohet nga Ministria e Bujqësisë, e cila është përgjegjëse për prodhimin, dhe ky shërbim të atashohet Ministrisë së Shëndetësisë, që është përgjegjëse për shëndetin publik të gjithë populatës. Ja dhe i rekomandimi i blefshëm shpresoj. Faleminderit, faleminderit të katërve që ishin sot në studio, uroj një vit të mbar dhe të gjithë qytetarëve shqiptar. Pra çfarë mishi ham diskutimi i sot shumë ekopolitik, nisi edhe me diskutimin e bërë gjatë gjithë vitit për sa i përket mishit që importohet nga jashtë dhe produkteve të mishit në Shqipëri. Natën e mirë dhe juroj një vit të mbarë.